E kemi mysafirin e ditës, zotri Skëndart, përshëndesim shumë. Përshëndetje. Faleminderit që të kemi në këtë lidhje direkt, si jeni me shëndet? Mirë, faleminderit se ju sini atje në Kosovë. Jemi mirë, po mbahemi. Gëzohem, se është situatë pak e komplikume me këtë variantin e ri Omicron. Po. Dje për shemëll, vetëm në Francë, i ke pas 501.635 raste infektime. Dhe më thonë, ka kalu e 500.000 infektime për i ditë. Dhe më thonë, është ban pak problem serios lirëve me spitalet, me shtetin, me organizimin e sistemit shnetësor, sistemit politik. Dhe më thonë, krijo shumë probleme, fakt. Plotësisht e vërtet, numri po rritet çdo ditë, nuk e dim, ndoshta po e dim pak a shumë edhe nga informacionet që po na vijnë nga institucionet përkatëse që po shkon duke u bërë më i rrezikshëm, ndonjëherë ndoshta edhe jo me fuqinë siç ka qenë qysh në fillim, por ti ke sjell një libër i cili titullohet Corona and Co. Na trego pak për librin. Po, kjo është libri Corona and Co, 600 faqe. Apeshe, është botu e në Bruxelles, këtu në Belgjikë, para 2 mujë, e është një studim, një liber, këtu quhet gjendri ese, quhet këtë tip libri, se nuk ka roman, nuk ka poezi, është liber ese, do me thonë një farë studimi filozofik, sociologik, psikologik, politik e pandemis, e origjinë saj në Kinë, deri sotëm me variantin Omicron, qysh kanë shpallë pandemia, qysh ka ardhur në Europë, qysh kanë reaguar shtetet, cilat masa i kanë marrë, qysh ka reaguar opinioni publik ndaj masave të shtetit, mbyllja par lockdown i marsit 2020, mbyllja dytë lockdown i majit 2020, masa me i variantet alfa, beta, delta, edhe tani omikroni. Kjo është virusi 4 në fakt, kjo omikroni. Edhe do me thonë, koreshe, jemi që 2 vite, jemi të konfrontuar me këtë pandemi botënore. Do me thonë, këto në Europë nuk e kije një ditë, ku lajmet nuk flasin për koronavirusin, është gati tema kryesore e këtyne dy vitve të fundit, edhe preokupimi i njerëzve, por edhe i shteteve, i qeverive, sepse kë koronavirus me këto variantet e ti shkakton probleme shnetësore, naturisht, shkakto probleme në sistemin e spitalit, se në një moment spitali nuk mund i përbalon numërin e të smundve që vinë për të shëruë. Imaginohë për shemëll kër i kje 500.000 infektime një ditë, vetëm me tarë 500 vetë në ta 500.000 me tarë në spital, e me thonë nuk e njëm vetën mirë, kemë nevojë për shërime në spital, do me thonë 500 vetë në ditë, të bjenë redit 5.000, 30 dit 15.000, imagino. Dhe më thonë, një moment, spitali nuk mund i përbalon numrin e të smundve, edhe kryon një problem, qysh ka pas nolë nëse të kujtohet në Itali, në Spanjë, në fillimin e pandemisa, para 2 vitesh, kur një moment, mërin i Italia dhe Spanja një katastrofë fakt, se nuk muj keme i përbalu e të smundve, edhe i lojke në koridora, nuk i marke për Sipri, se nuk ishte vendet lira në për spitale, me i trajtu e që shduhet, kishte probleme me aparate frimarje, probleme me këto barnat anestezike, e ka pasi qënë probleme në fillim. Në realitet, në ka gjithë kjo pandemi në Europë komplet të pa përgaditu, nëve kemë qenë gati një farmënyre, gati si amator, do më thonë që shdo gjanë u prodhën të në kinë, na nuk e kishim, nuk ishim as maska në fillim,
Imaginons en Bruxelles, Paris, Berlin, pas Minsk, et dans ma femme, ni pièce et infirmière et miègue, quand pour nous, un hôpital, une couche absolument scandaleuse, hein, que tout en Europe ne prend pas, mais dans ma femme, ce n'est pas possible pour Kosovo et pour Chypre, pour imaginer que tout dans ma femme, qu'il y a une gâte de scale zéro, hein, qu'aurait avec la pandémie, que tout en film. Et vrai, j'étais très réagoune que tout me venait, mais il y a 4 mois de venait. Plus, et coupe-tout, si on te voit, ga production chinoise, de cela, nous vînons en Europe, c'est Kina, est un halb perverti, et la Kina, est fournisante chinoise. Bonne, nous n'a fournisante en Europe. C'est, est une priorité, mais fournisons, peuple ne veut. Pour antibiotiques, barnat, masques, apparates de frimaries, ton acte ou provenant en Chine. Et donc, on n'a pas de problème avec la souveraineté des États, hein, ni farmure. Mais ça n'est mûre et ni peuple, quand on mûre ni États, ni moins de spia, avec faute mondiale, ni or, mais ni leyes, Charcolimi, per me blu, per me aeros, pac, me boni giro. Dans ma fan, os gati, par mure gati, si gianni luft, hein, dans ma fan, per nishtet democratique, si choctone Bruxelles, in Paris, in Londres, os de nicho diemar, hein, per poplin, dans ma fan, derisata assimiloin, ta coptoin, situate, na te re mule adulte, à des problèmes avec mes cultures, artistes, je suis beaucoup en Tespia, nous sommes bons en Schwarze, Konzerte, Theater, je suis en Film, Donato est en Lume, Sport est nous fonctionnant, mais je suis en Tespia, Economie est en Stoppume, je pense que mes milliards de dollars et euros pour ta maille d'économie et sociale des ridicules jales et most falamento en complète state. Et de me rendre compte que j'en ai absolument pas. Zotri Skender, të pës pak dal, gjitha këto që i përmende sigurisht janë trajtuar, sepse jo vetëm çështet shëndetësore janë trajtuar brenda librit Korona në kohë dhe çështet politike të kësaj periudhe kohore. Tregove pak a shumë që të pak të në Belgjik ka pasur një reagim nga politika ose nga kryesuesit e vendit pas 4 muajve, për shkak që ndoshta në atë periudhë ka qenë shumë e vështirë sepse kemi qenë të papërgatitur që të gjithë dhe tha që Kina nuk ka furnizuar vendet e tjera përveç vendit të vet, sidomos në atë startin e krimit të barnave dhe ilaçeve. Si është trajtuar? Si është trajtuar në librin Korona e në të ko? Po do të thonë këtu në këtë libër, si pe tregoj edhe i herë, këtu në këtë libër i kom trajtuar 40 deri në 50 tema që lidhen me pandeminë, edhe e kom bën një radiografi kështu globale të situatës botënore në këto 2-3 vit të fundit, në cilën botë jemi ka jetojmë sot, edhe qysh ka një ku e pandemia edhe masat qeveritare në situatën e në radiografi në botënore. Për shembull, problemi i souveranitetit shteteve e i produksioneve, lokalizim, delokalizim i provimeve industriale, roli shtetit dhe i privatit. Për shembull, këtu në liberalizmin kapitalist, ekonomik e globalist, këtu çdo gjë është privatizuar, sonon tregu, sonon bursi, spekulimi në bursë, sonon ligji i ofertës e i kërkesës. Do më thonë, shteti është minimal këtu. Mirë po kurrë dhe pandemia, na nuk ishim kujt i adresohen, se drejtorat e firmave nuk mund na nimonin ne me virus, as multimiliardert nuk mund na nimonin. Do më thonë, ishim dy të ruë me ju adresu e shtetit. A mund na nimonin me diçka, a mund na pështonin nga falamentimi ekonomik e social, a mund na shëronin në përspitale, do më thonë, çdo kush ju adreson të shtetit. Edhe me këtë pandemi u rifuqizua roli i shtetit në raport me rolin e privatit. Se tendenca globale e kapitalizmit e liberalizmit ishte me fuqizua në maksimum
privatizimin e iniciativen individuale e private konra logikë shtetit si shtet. E kjo u inversua me pandemina, mas anej e kuptu në Europa si duhet me i kanë pas delokalizuar 100 provime, i bonin provimet në Afrikë, në Tunizin, në Turkin, në Bangladesh, në Kin, diko, e tani një pjesë e këtyne provimeve janë ka i rikthejnë në Europë, si mos me qenë të varën komplet nga aspekti shnetësis, se është strategjik, shnetësia, nështë edhe nga aspekti energetik, mos me qenë komplet të varun nga bota aziatike apo bota arabe, po me qenë sa ma të pamvarun. Do me thonë, pe i delokalizimit me rilokalizu prodhimtarit e nërshme industriale në shtetë. Masamej, problemi i ekologjisë, pse nolin gjitha këto viruse, gjitha këto smundje, gjitha këto çrregullime, nolin sepse i kemi prish gjitha ekosistemet ekologjike, rregullin e natyrës, ligjet e ekuilibrit ekologjik. Peshe për shembull që e ma shumë katastrofa sot, siklone, tajfune, tsunami, kalje, malesh, termete, aksidente natyrore. Në më thonë, tona këto vinë nga fakti që nuk i kemi respektuar na ekilibrën, e kemi që regulua natyren, ekosistemin, një farë mënyre, po e paguim, një farë mënyre. Po i paguim në një farë mënyre. Zotri Skender, the në një moment që ndima ka qenë ndoshta minimale edhe sështë marë edhe nga biznismenët edhe nga shumë njerës të tjerë, se s'po hytë ashtë i përmend, po mendon që ka qenë një egoizëm i pa dëshiruar në një situatë të panjohër? Po në realitet, kjo pandemi, një farë mënyre, kjo pandemi e ka në fillim e ka zhjuë një farë solidariteti, një 2020, se ke diçka e re, nuk ishim të pregaditun, na erdhe si një surprizë e pa pritun, edhe me qenë se pushtoj komplet Europën edhe një pjesë të botës, një farë mënyre u solidarizuëm, e një mund një një tjetrin kemë matë predispozuëm. Po, masamej, me variantet tjera, prap u këthyëm në natyren ton të thellë, individualizmi, egoizmi, e sot jeni ma egoista, e mund kujtohet për shemë, nëse të kujtohet të vëty, në fillim, në rajzet, pik, në balkone, e ankurajonin me shplak infermieret, mjekët në spitale. Të kujtohet a i më... Pa tjetër, pa tjetër. Në bëjshim aplozë për mjekë, për spital. Sot nuk meret kush me infermieret, me mjekë, nuk pyt kush për njerëzit si punojnë ka 12 orë në ditë në për spitale. E janë në prakë të depresionit, janë në prakë të burnout. Plotësisht. Se do më thonë, po, se janë të fundosë në punë, deri në pytë. Zotri Skender, po... Ne të faktën i sjellim këto çdo herë doktorët, edhe i kujtojmë, po, i kujtojmë. Më trego pak, libri i adresohet masës së gjerë. Të paktën kemi një libër, korona e në të kohë që fletë gjithë shka, por ke ngritë dy hipoteza atë. Po, janë plot analiza e mendime personale edhe është një farëthirje për mu rikëthyë në vlerat humane, në solidaritet, në ekilibrin social, për me inimu e njerëzit, për me rikëthyë një ekonomi reale e jo një ekonomi puro spekulative e cila nuk prodhon asë gjanë, po është ekonomi e financiarizume që varet nga spekulimet në për bursat botnore, është një liber edhe moral, një liber qytetar, një liber moral, në aspektin etik, do me thonë, social, një kapitalizm, po një kapitalizm me një ftyrë humane e sociale, e jo një kapitalizm që frenum e spekulativ, një
një ekonomi reale, po jo një ekonomi fiktive që nuk provon asi gjan e nuk krijon vende pune, e një qytetarizm ku qytetari reagon nëj realitetit me cilin po balafaqohet, nëj masave të një qeverie, se është edhe problemi, për shembull, me tona këto masat qeverive, myllje, ora policore, tona këto kontrole, një farë mënyre, po na reduktohen edhe lirit tona individuale, po do me thonë, sot pe konstatojnë që në këto dy vit të fundit, që jemi ma shumë të miqyrun, të surveillum, të kontrollum në realitet, me këtë alibin e pandemis, si lashtë reale, po shteti e shfrytëzon një situatë, për shembull tani e shfrytëzon situatën e pandemis, me kontrollu gjithë popullin, gjithë qytetarët, me kontrollu pak më tepër. Ashtu ndodh edhe kur është një krizë e terrorizmit internacional, thonë jo, po jemi në një situatë komplikuar, terrorizmi po na rrezikon, e atëherë vijnë ligje të reja, votohen në parlamente, aprovohen edhe zbatohen. Po do me thonë, me ato ligje, kontrollohet e të zvoglohet pak liria. Do me thonë, është për këtë problem, kjo, për këtë arsye ki edhe një pjesë të opinioneve publike, që i ki në protesta, në demonstrata, kundër vaksinimit, kundër reduktimit lirive, kundër tona këtyne rrymave, me gjithë se ka një herë edhe exagerojnë se janë një pjesë e tyne janë edhe me teoritë komplotiste, kurse pandemija është diçka reale, e verifiku me mjekë, me shkencë, me virologë, me epidemiologë, në nuk mund e kundërshtojnë realitetin. Kjo është realiteti, sakt, po, sakt. Zotëri Skender, ku... Problemi liris në problem real, problemi liris e i qytetaris është problem... Zotëri Skender, e di që kemi shumë për diskutuar edhe është e pa mundur që ta mbyllim ndoshta ta themi atë që ti ke shkru për një kohë goxha gjatë, janë dy vjetë sepse ke nisë dikun në fillim të pandemis me shkru librin. Ku ta gjejnë, e kemi në dispozicion në Kosovë librin apo jo? Ja u kom quë të gjithë miqve të mi të Shqipërisë e të Kosovës, këtë libra, të mom komplet, që shë ki e këton të botu në Belgjikë, ja u kom quë me një version special elektronik për internet, edhe ju kom thanë, vendosne librin tim në rjetat e internetit, në site, në platforma, në portale, në faqet Facebook, Twitter, Instagram, TikTok e këto, edhe tjetë libri në dispozicion të lirë të çdo shqiptari, Qipris, Kosovës, Macedonis, Malitësi, edhe të diasporës, po shqiptarë që mund e lezojnë libri në frëngjishtë, që shobotu e këto në Belgjikë, në versionin original, e kom ban këtë ofertë unë e vetë si autor falas, do me thonë është dëshira ime me vënu libri në dispozicion të çdo lezu si shqiptar, vetëm si duhet me lezu e frëngjisht, se libri ka dalë... Shpresojnë për këthehet, a? Në Shqip. Shpresojnë për këthehet. Po, po. Këto e të shkoni kohë gjithë, e nështë ta kalon edhe moda e pandemisën... Pala kalon moda e pandemisë. Po, se nështë ka virologë e epidemiologë që thonë që me omikronin... Po mbaron. ...mullim pandemina, po mbaron. Ka tjerë epidemiologë e virologë që thonë mund në avin variante të tjera, po. Që nuk i njohim, të cilat mund tjenë ma tashfra apo ma tleta, po nuk i njohim. Unë e mendoj e kom intuicionin si poet, e kom intuicionin se nështëta kom shpres që në këtë pronver e myllim dosjen. Shpresojmë shumë, zëtri Skender, urojmë që këto të mbyllim edhe tjetë kjo varianti i fundet. Këta myllim në këto në Europë dhe ju në Kosovë. Faleminderit shumë. Po, faleminderit shumë. Urojmë zëtë mirë edhe një vit 2022 me plotë sukses, kalofshi mirë. Knaci shumë e madhe të keshë ndatë te, familjarët edhe gjithë, andej, faleminderit shumë, knaci që të patëm.